Çollaku? Ju ja keni parë ndryshe në fakt. Më thënë që... Dhe ju menjëherë sa doli intervista thatë ja pse Shqipëria duhet të meriton të jetë ndryshe. Unë them që s'kemi parë gjë akoma. S'kemi parë gjë akoma. S'kemi parë gjithë gjë. Po e kopjoni kryeministin tani. Mirërisht duhet ta bëj. S'kemi parë gjë akoma të gjithë bashkë. Në çu kuptim? Në kuptimin që s'kemi parë akoma. Do ketë prapë emisione apo do ketë të tjera gjëra? Unë po them që s'kemi parë gjë akoma. Ti nise me reagimin e Ramës pas emisionit, dhe mbi të gjitha unë me të drejtën nuk e pash të plot emisionin, por çfarë pash dhe eri pash, disa e me vëmendje, ishte deklarimi i zëvendës kryeministrit për kryeministrin. Po. Muam vjen keq që Rama nuk e vlerësoi njëri me shumë të metat, po të paktën mungesë vetkontrolli dhe inteligjence politike e dyshoja që e kishte. Në vlerësimin tim, reagimi i Ramës në këtë moment është pa inteligjencë politike. Pse? Rama po sillet si fajtor. Sepse, ti nuk mund të thuash që emisioni apo qoftë akuzat për baltën flamurin dhe nderin e kombit. Jo. Akuzuan ty si kryeministër. Mund të këtë akuzuar me drejt dhe pa drejt. Jo, të lutem. Të lutem të marrë. Vetëm një ndryshyre pas taj vazhdo. Së është nderi kombit. Dakor, po një, se ka në të shprejnë italianë, unë italiano medio, kur e dëgjon emisionën dhe thotë të qenë nga të merë, të Shqipëri, kërë ministri, në këtë sens, a i ka drejt kërë thotë është dëmtuar, a i së në shumë? A i s'ka të drejt kërë thotë u përbalë flamuri dhe nderi kombi, sepse a i është kërë ministri vëndit, po nuk është as flamuri, as kombi, as Shqipëria. Pra, mbrojtja që i bën Rama vetës në këtë rast, është të pak të minimalisht për mendimin tim, pa inteligjencë politike. E dyta, asë beteja me gazetarin, kape nga qafa, ose demonizimi, apo rëndësi emision, nuk më duhet fare, mua nuk më duhet fare qëfar emisioni është aji. Qëfar gazetari është aji, motivet pse i bën aji, gati-gati, nuk më duhet asë pse ishë zëvëndës kryeministri, i sukses që më thoi za i qeveri Zotit Rama, 10 vjetë, disa pozicione, ministrie, në më sukses shme, ishte mesi i qeveris, Benameda Parazagosh, pra nuk më intereson asë pëse bënë Benameda luftën. Nuk përjashtojnë luftën civile brënda përsëtë, dhe cila këpon dodhë. Nuk e përjashtoj këtë gjë. Nuk përjashtoj që Benameda bashkëpunon apo segmentet përsës në luftën civile kundra njëri tjetërit bashkëpunon e luajnë dhe me sektor të tjerë. Nuk e përjashtoj edhe këtë. Por për mendimin tim, në bindjen time, është e rënd dhe Edi Rama po sillet gabim politikisht me një ngjarje e cila nuk mbyllet kaq kollaj. Që është? Që zëvendës kryeministri i ti akuzon kryeministrin e ti se në zyrën e kryeministrit ka parë përfaqësues të mafjes dhe përfaqësues të karteleve, kartele më të mëdha të narkotrafikut në Amerikë Latine. Kjo është shumë e rëndë. Kjo nuk kalon kështu. Sa do të përpiqet? Do të thonë nuk kalon kështu. Nuk mund të kalojë kështu kjo. Në opinion nuk kalon kështu apo edhe në politikë nuk kalon. Por kjo as në politikë dhe as në hetim nuk kalon kështu. Kishim dhe sot një debat në Komisionin Integrimit me krye koordinatorën dhe me thënë drejtën kam shumë respekt individualisht për zonjën, shumë korrekte për gatirë dhe nga institucionale e përgjigje. Por, çështja në 700 rekomandimet apo masat që Bashkimi Evropian i kërkon Shqipërisë, 141 lidhen si mbas koordinatores, lidhen drejt për drejt me krimin korupcionin. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë shpallur me Shtetin Biden, por e kthyer në ligj, kanë shpallur një qasje me Ballkanin Perëndimor, që bazohet dekreti Bidenit, për të konsideruar aktorët e korruptuar në Ballkan si rrezik i sigurisë kombëtare, jo të vendeve tona, por dhe aleancës euroatlantike. Mbretëria e Bashkuar po ashtu, Bashkimi Evropian po ashtu. Dhe në këtë kontekst, ti të marrësh akuzën, të akuzohesh nga zëvendësi se ka parë në zyrën tënde përfaqësues të mafjes. Po si ta vërtetojmë që është vërtet? Përfaqësues, ja si vërtet, do vi aty. Po. Dhe përfaqësues të karteleve ndërkombëtare të drogës është e rëndë. Unë nuk jam në njerëzit që gëzohem pse kryeministri i vendit tim apo qoftë personalisht Edi Rama mund të akuzohet ose mund të provohet larg qoftë nesër se është ngatruar në këto ujëra të ndotura, politike po edhe natyrës penale. Nuk do të gëzohesha për këtë. Por mendoj që një kryeministër i një vendi të përgjegjshëm në një akuzë të tillë, situatë të tillë, nuk bën gabim politik të mfshihet mbas flamurit. Një kryeministër në një vend normal, mbas akuzës të dytit të tij, pavarësisht motiveve, sot i jep dorëheqjen dhe shkon te drejtësia dhe bie në dispozicion
të opinionit publik dhe hetimit. Të lutem të marrë edhe 2 minuta, të kërkë shëndia se ta japës të konë. Dhe 2 minuta, dhe them. Ose, në të kundërt, paralel me këtë, kryeministri akuzon për shpifje zvëndësin e ti, që ati njeri unë arati, dhe s'pë bëjmë burtë mirë, apo të pastër, bëjnë ametën zvëndës kryeministrin e Tiranës, e pa ditë për shpifje, dhe në të pirgun e matë akuzave që bëjnë ametën, ka ishtoj dhe kjo e kryeministrit. Pra ta të dy bashkë, si histori normale, nuk mund të qëndrojnë më. Nuk mund të japë dorëheqjen e Tiranës, nuk mund të japë, ne nuk jemi vendor më. Por të paktën, kryeministri duhet lejoj opinionin publik dhe hetimin ta hetojnë këtë fakt, sepse faktet që ju thoni ku janë faktet, se nga thanë sot disa koleg socialistë sot ku janë faktet. Mos kërkoni fakte mua, unë jam deputet e opozitës dhe opinionin nuk mund të prodhoj fakte. Faktet i prodhon hetimi, spaku, e cilë du të filloj hetimin. Por sot spaku nuk jeton do të kryeministrin, se kryeministrin ka imunitet. Pra kryeministrin nuk e dorëzon do telefonin të spaku sonte, ose korrespondensën e ti nuk e dorëzon do sonte, se ka imunitet. Minimumi që do të bëje Dirama për dali pasër në kërë histori është të dorëzoj nesër në parlament imunitetin. Denis, jo vetëm dy fjali. Ta hetoj, ta marrë dhe fjali në fund. Të spaku ta hetoj, dhe spaku nga ja provën e, nëse akuzat Arben Ametaj kundra Edi Ramës janë luftë civile politike brenda PS-s, apo janë akuzat e një penduari kundra kryeministrit të tij. Dhe fjalinë e fundit, ju e dini maksi procesin në Sicili kundra gjithë mafjes me kë ka ndodhur? Po. Nuk ka ndodhur kur kanë dëshmuar as priftri dhe as profesor universitetesh. Po. U bazua te dëshmia një penduari, Tomaso Busheta, që ishte numri 2 i mafjes. U pendua ose u përplas, do të për këtë, Tomaso Busheta ishte numri 2 i mafjes dhe gjithë puna e Falcones u bazua tek dëshmia e njeriu e kupolës mafjes Kozanostrës dhe mbi atë dëshmi u dënua gjithë kupola mafjes. Kështu që burimira, burikesh, i korruptuar Fia Benameda nuk ka rëndësi në tem. Rëndësi ka që Rama duhet vjetë në dispozicion të drejtësisë për të prarë nëse këto janë akuza politike, të luftet civilet bërnshme, apo janë... Këtë se përndo Petro, asu në asti, këtë e bën spaku. Spaku të bëj, Indirama duhet të shlirohet nga imuniteti politik. Atere, kjo e ashtu quajtur akuz, është e njëjtë me atë që Sali Berisha thot për spakun dhe për kreun e spakun. Me këtë logik i bie që kreu i spakun duhet t'japi dorëheqje, se për Sali Berisha i ka thënë organizat kriminale. E parë, e dyta është kjo. Por e ku i njifte Arben Ametaj këta kapo bandat e narkotrafikut? Ose dimo la, po shokan qenë, ortak kanë qenë, ortak. Jo, po jo, ku i njifte? Ore, muabet, ortak është në shkymo. Jo, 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 ku i njifte? Jam përshë bazar, më jam dakot. Ore, unë jam dakot me arë. Êshtë tragikomike, më sot po fletë. Kjo është tragikomike. Arben Ametaj sot po fletë, Petro, sepse janë ftohur të ndenjurat e ngrota. Unë jam dakot me arë më këtu. Po shë muabet, ortak është. Nuk me intereson neve. Tu duhet provua këto akuza, janë vërtet apo jo? Dhe këtë se bëjmë unë e ti, një dies, e bën spak. E dira ma përdojmë unë i tete, të e tonë.